supe përgatitë vetë, supe naturale me shargarepa, me patate, një kepë. Këtu kemi asit gjengjefil, tu e kom një copë, të hotimit e kompleta, dhe të voj gati një supe naturale. Bojmë gati. Një supë shumë e mirë është kjo, qka e marron në fetë, naturale. I një mirë që të në. Dhe qërënë. Gjengjefilin, pak e qesim sa për vitamin, dhe milion që tu, pastruhe dhe patatat qësi, që kemi tri patate, tri karrota, nga dhe një copë, kungulla, përsisht një 100 gram i ka, kom lojt edhe e qerojmë kapak e qerojnë akull tine dhe krit do t'i pojmë së bashku supë shumë e mirë është qka pojnë a vetët. Një supë bio që që thojnë, që është të të bëjshë. E dhe ngrim kjekur bas pari. Të qesim. Pak njerë përgatitëmi patatet i prisim copat të më dhajë dhe i dajë pak më të më dhajë pak. Gati. Qështu i kemi krijar. Në të pësi qesim. Ngrimi. Së bashku krejtë me ngrimi. Karrota. I dalmë ka që kaqë. Qesim këto, edhe ngrim, gjengjefiki së bashku, edhe i bëjmë bashkë që ati. Këto, bëjmë bashkë që tu, kjo është gjengjefili. Këto, kungullin, hotinin, a i thëjmë hotin e ngrina. Në bëmë të më të pokla. Bashki përsina krejt. Këtu
duke një qitë kjepon, dhe në qesim pak o së vaj, të vërdisim pak. Një vërdisim pak. To në qesim. Në të nëzëhet loqë ashti. Bona da si kocka, pa si ukraćujemo na to niš, pa ne kripe plaće. Ili? Ja to si iđu sluge, pa ne prevelnate. Ja ja čećem, i to ja hoćem iti klinovite, a ujem priče. Da sad bude ovot novoj, i čećem halja, pečet, non čem bojn, edhe i ndojm, do të pëllojm, temperaturë të nalt. Në pëllot ka kanë si shvejt. E marim lukën edhe e njojnë aqëtu, i qesim pak volëram, supa në avoftë mirë edhe ju përshëndes që ku zvetë me, këtë supë natyrale kjo shumë është e mirë edhe e shëndeshme. Kush doni e prevoni e maroni shumë shpejt për 30 minuta ose 35 edhe na bofë që mirë.